Të nderuar zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim dhe ju ftojmë të ndiqni emisionin e radhës nga cikli emisioneve Rënjët tona. Sot do të vazhdojmë me një temë shumë të dashur për ne, po dhe për të themi inerci të javës kaluar në vazhdimsi, meqense nuk na mjaftoi koha javën e kaluar, që të ezauronim një nga temat më të rëndësishme. Ne kemi folur në shumë nga emisionet tona në lidhje me problemet e ndryshme të gjuhës shqipe. Kemi folur kemi marrë në analizë gjithë studiosit e huaj, jo gjithë sepse janë me qindra, disa thonë janë me mira, sepse është një shkencë e veçantë e quajtur albanologji, që studion në themel këtë gjuhën tonë fantastike, gjuhën shqipe. Po përmendim vetëm disa nga studiosit të huaj dhe disa nga studiosit shqiptar ku bën pjesë natyrisht dhe zoti Sazan Guri. Po të huaj janë me QRF, që thot gjuha shqipe është ruajtur si një fosil i gjallë i gjuhës pelazge, kam do me thënë se sa kjo, pra gjuha pelazge me mira vitën parë, flitet sot këtu, një rokshë. Madje në zonat e Gegris, dialekti geg, do të kemi kujdes, zoti Guri, zoti Pingulli, ju lutem, do përmendim dialekti geg, është një gjuhë shqipesh ajo, shqipesh tokskërishtja, shqipesh dhe gjuhar bëreshe, të gjitha janë shqip, por janë dialekte të ndryshme. Dialekti geg është fantastik, një roksh, edhe ne po kërkojmë, do të thënë, avash nga dal ne po përgatisim një platformë për të bërë një kongres tjetër për përsosmërinë, sepse nuk ka fund kjo përsosmëria, apo jo zoti Pingulli dhe të nderuar miq. Pra, nuk është e thënë sepse u bë një kongres në 72-shin dhe u arrit përsosmëria. Jo, duke në jetën e përditshme duke përdorur vazhdimisht gjuhën, ne kemi vënë re që ka mangësi të ndryshme, ka mungesë thjeshtësie, ka një krijim artificial të vështirësisë për të huajt, për ta mësuar të huajt gjuhën shqipe. Po me një të rënd të lapsit të zhdukur dhe paskajorja, mor zoti Guri që e përmendëm, si mund të zhduket ajo paskajorja aq e famshme, tu punu, tu lodru, si mund të zhduket ajo, është e tmerrshme. Pra kanë folur, thash, me QRF, ka folur Han, ka folur Panajot Kupidori. Panajot Kupidori ka përmendur me dhjetra studius të tjerë për gjuhën shqipe. Do të thënë, kanë nga gjysmë faqe, po thuaj për të gjithë, është një libër fantastik ai. Fantastik, i përkthyer nga i ndjeri Altin Kocaqi, po një libër që kam lexuar e kam ngelur me gojë hapur, se përmend me dhjetra tuaj që pas kanë studiuar shqipe. Pse është një Gaetano Petrota në 1932 në Palermo, profesor në Universitetin në Palermo i gjuhës shqipe, ka bërë një libër fantastik, është si një manifest, shumë i ngjashëm me dokumenti që kanë paraqitur gjuhëtarët tanë në 1920-ën, kur donin të coptonin Shqipërinë në konferencën e paqes. Po prito tha se është kjo. Dhe për rastësi në thonjza ishin gjuhëtarë, shumica atyre ishin Fanoli, themi Konica e Meradh, shumë të tjerë. Kemi Norbert Joklin, kemi që edhe kur e kapën gjermanët, tha me qa merresh ti, tha unë jam dashuruar dhe martuar me gjuhën shqipe, tha. Ata natyrisht i sekuestruan gjithë ato pasuritë e tij që ishte një pasuri gjigante edhe për kombin ton, me mira volume albanologjike për gjuhën shqipe. Kemi Xilanderin në 1835-ën, që thotë shqipja është shumë e hershme nga greqishtja në latinishtja, është baza e këtyre gjuhëve. Pastaj kemi Stanislao Marciano, i famshëm Marciano, dhe ai ka studiuar komplek, do të thënë, prapjen e gjuhës shqipe në Itali, në zonat e Napolit, vendosjen e shqiptarëve në zonat e Napolit, të Salernos, të Kalabrisë, të Sicilisë, edhe shpjegon dhe gjuhën atje. Kemi studiuesa shqiptar, kemi të famshëm Petro Zhej, kemi Nikos Stilosin, kemi Dimitër Pilikën, Spiro Konda, Elena Kocaqi, Altin Kocaqi, Sazan Guri, Agron Dalipaj, Butrind Balaj, Franz Bopi, Gjerman, tjetër, studues të pa fund për të shqipen tonë. Edhe ne modestisht kërkojmë si Akademi Rënjët tona që të mblidhen gjithë specialistët, gjuhëtarët e kësaj, s'është e rëndësishme bëjnë pjesë në Akademinë Shtetërore apo jo. Ka njerëz tepër të apasionuar që merren me këtë problem dhe të bëjnë një platformë të rregullt se si mund ta përsosim dhe ta thjeshtëzojmë këtë gjuhën. Të hiqen ato e kota që, të themi, një aspekt të vogël,
që u ngjitën kot në 72-shin, që ishte ajo. Edhe të futet ajo paskajori ajo e famshme, që e ka anglishtja tamam, motamo. Zoti Pingulli, kjo iniciativë ishte e juaja për këtë, dhe ne aprovuam me shumë entuziazëm. Duke u nisur dhe nga vepra fantastike që ka bërë studiusi Mehmet Elezi, ju keni nxjerrë disa pika shumë të rëndësishme që mund të jenë si një program pune, domethënë ide për të vazhduar këtë lloj procesi në cilin ne jemi futur. Faleminderit. S'pari një herë duhet të kujtoj që lufta për të bërë një gjuhë të përbashkët, dialekt përbashkët, që nuk mund të thuhet shartim, pasi nuk janë deg ose pemë të ndryshme, por është një pemë e cila fuzionon brenda saj shpirtin dhe rrënjët e saj. Në këtë kontekst, Kongresi i Manastirit, siç e dim, bëri veprimtari shumë të gjerë me kolosët fishta e të tjerë, të cilët përcaktuan që gjuha shqipe do të jetë një gjuhë me bazë latine. Por i duhesh një veprimtari tjetër më i gjerë dhe më e thellë, dhe për këtë punë u organizua Komisja Letrare e Shqipes në vitin 1916 nga kolosë të tillë siç ishin Gjuvani, Merlaskaj, Paruca, Fishta, Pekmezi, Ali Korça, Ilmosi, Haxhimima, Gorakuqi, Logoreci, Mieda, Nivica e tjerë. Të cilët mbasi përpunuan idenë që kjo gjuhë mos ishte një gjuhë thjesht gegërishte, pavarësisht nga origjina interesante që kishte me ato 4 b-të e famshme, ku origjina ortografike, fonetike, gjitha mund të kishte mbështetjen e një gjuhë gege, por ato konstatuan që vëldi ynë duhet i fuzionojë këto dy gjuhë. Dhe veprimtaria ishte shumë interesante, se ata, pasi diskutimit të gjatë, dhe nuk morën pjesë vetëm këta kolosër, por morën pjesë edhe 2 kolosë tjerë që ishin me origjinë austriak, të cilët kishin një institucion gjyqësor në vendin e tyre, për të cilët kishin një dashuri shumë të madhe për gjuhën shqipe, pasi ajo, siç e thatë dhe ju zoti Fredi, në origjinën e saj është shumë interesante edhe shumë tipike për gjithë ata që njohin gjuhën. Dhe këta ishin Natigal dhe Lambrec, të cilët morën pjesë në këtë mbledhje të rëndësishme, kur në një krahasim të thjeshtë në 1952-shin, kur u bë konferenca e parë për organizimin e gjuhëve, dhe që do ishte një prelud ose një përgatitje për ky institucion, Instituti Albanologjik, që do ishte një përgatitje për Kongresin e Drejtësisë të Mëdha, mori pjesë një vetëm i huaj, dhe ky ishte një historian rus që fliste për vjetërsinë e gjuhës ruse. Por pas luftës së dytë botërore, po ti organizojmë, po ti llogarisim, ishin 28 vjet që po merreshin me përpunimin e kësaj gjuhë që nga komisja. Edhe kishin arrit shumë veprimtari interesante. Dhe me që thot Amerikania Byron, deri në vitin 1964, thot, gegërishtja kishte arritur kulmin e standardizimit të saj, kur ngrehesh si themel i ortografisë dhe merresh në këtë moment pavarësisht nga ky nivel i lartë që kishte arrit gegërishtja, hoqi dorë nga regionaliteti i saj dhe vendosi që gjuha e mesme do të jetë gjuha elbasanse. Për këtë gjë hoqën dorë të gjithë dhe së bashku venduan për të mirën e kombit që ky komb të ishte unik, si në gjuhë edhe në shtrirjen e saj.
Në këtë kontekst, kjo gjuhë do ishte një gjuhë gjithë përfshirëse. Duke qenë se kishte arrit disa rezultate të mira, ajo u aprovu për një herë nga Kongresi i Arsimit, Kongresi i Arsimor i Lushnjës, i cili për një herë aprovoi dhe vihet re një gjë çudi, që gjatë gjithë kohës që është përpunuar komisja, në gjithë të periudhë, pavarësisht se ka pas qeveri të ndryshme, në të vërtet, ata kanë qenë pro gjithmonë gjuhës së përbashkët, gjuhës së njësuar. Por në asnjë mënyrë nuk i dorë shkrimtarët, siç ishin Fishta, Konica, Mjeda dhe Noli, në dialektalizmin e tyre të shprehurit artistik. Sepse ata kishin një ngarkesë të tillë emocionale dhe artistike të cilat i shprehin ashtu siç donin. Por në vitin 1928, në 18 nëntor, me urdhër të kryeministrisë, Ministria e Arsimit formoi Akademinë Letrare, e cila kjo Akademi Letrare në krye të akademisë u vu balkonalogu gjerman Heigand, dhe kishte në krah të tij figura me peshë siç ishin Mitat Frashëri, Hil Mosi, Gora Kuqi dhe Mato Logoreci. Sigurisht, pas kësaj u organizua sektori i ortografisë për çështjet e Komisioni i Ortografisë, ku drejtohej nga kollosët Giovanni, Çabej, Kokoshi, Gora Kuqi, Logoreci e Resuli. Por e çuditshme është në këtë periudhë, se siç e kemi thënë dhe herës tjetër, shprehje e gjuhës tonë është toponistika tonë, e cila po të shofish në 90% të gjithë emrave që ndodhen në gjithë vendin tonë, janë emra me karakter shqiptar dhe emra me domethënie. Me emra domethënie që janë teknikisht natyral dhe fatkeqësisht nga pushtimet e shumta ne s'kemi pas gjë tjetër vetëm se një përkthim të këtyre emrave në gjuhën e tyre. Dhe për këtë punë u vendosi në vitin 1938 qeveria e Zogut ose mbretëria e Zogut vendosi për ndrimin e 28 emrave toponistik, të cilët të llogaritën ndryshojnë për arsye të pushtimit fashist. Por rruga e filluar nga komisja nuk u ndalua as në kohën e pushtimit. Në 9 prill të vitit 1940 në Tiranë hapet kuvendi i parë i Institutit të Studimeve, kur kryetari i këtij ishte Kruja, ishte kryeministri Mustafa Kruja. Dhe nën kryetar ishte i madhi Taljavini, i cili ishte një nga albanologët më të mëdhej italian, dhe këshilltar tyre ishte i madhi Çabej, Adze Valentini, Giovanni e tjera. Por, siç e dim, lufta për të pas luftës, dëshira për të hequr dorë nga Gegërishtja ishte goxha e madhe dhe kishte vlera politike sesa vlera shkencore. Dhe fanatikët e Kongresit të drejtshkrimit të vitit 1972 u mbështetën më shumë tek karta e rolit të Vienës, që gjëja Viena na pas ka luajtur një rol, por Viena luajti një rol shumë pozitiv, sepse jo vetëm për një shkencëtar, por na mbrojti ne si komb edhe ushtarakisht përveç nga ana parashisë e filozofisë së gjuhës. Por në të njëjtën kohë u keqpërdor kjo lloj marrëdhënie me Austrinë, edhe duke u quajtur në vendet e humbura, ajo quhet një armiqësi ndaj shtetit tonë, si çdo gjë që ndodhi. Unë kaq kisha për çështjen e komisjes. Do kisha dëshirë që edhe ju ta plotësoni këtë dhe pastaj jedhemi te Kongresi i Drejtshkrimit. Jo të plotësoj, po ta përforcoj. Pra, kjo komisje
e formuar me bazat e shkollës së 1908 të alfabetit shqiptar, të manastirit, me njerëz të mlejndi. Dhe këta njerëz të mlejndi të gjuhës shqipe që ky popull i ka, më thonë sa i ka pjellë, i ka lindur. Nuk e di pse ky cikël, në gjohë 50 vjet. Për shembull, tani me plot gojë mund temi që Mehmet Elezi, ky burr Marsi Gjakove, mund ta quash me plot gojë, këta quhen savant, simunoid. Me të njëjtën fjalor që George von Hansi ka quajtur pikërisht Voskopojarin, Grigor Voskopojarin, savant, njeri shumë i ditur. Dhe shkolla shkodrane ka qenë shkollë savantësh në 1920, 30, 20, dhe kur vajti një eksponent, pavarësisht kundërshtar politik i qeverisë komuniste, kur vajti në Francë për të kthyer diplomën nga shkolla savante e shkodrane në shkollë franceze dhe. Edhe i thanë francezët, çfarë po thuti dhe? Ne thaj, Samir e Pishti quhesh. Ne do t'i kthejmë shkollat tona, tha, në diplomat e shkollave tuaj të Shkodrës. Pra, shikoni shkollat e Shkodrës që përdorin një gjuhë të caktuar, të gegnishtës, një gjuhë e lauruar dhe ardhur nga mijëqara gjuha. Dialekt, ashtu e lem, dialekt. Dakor, po komisia bëri që dy dialektet, toskrishten dhe gegnishtën, t'i kthej në një letrare të vetme, për gjithë bashkëkombësit shqiptar kudo që ishin. Kosovë, Malzi, Maqedoni, Shqipëri, Jug, Qamëri, pra e bërini, tamam si pentatoni që kemi bërë me betmali profesor Pullum Vorsi, që janë të ndryshme, thaj, këngët, më ndjek zoti Pilli, janë të ndryshme këngët, thaj, Berati, Shkodra, Marsia, Tropoja, e Gjakovës, thaj, janë të ndryshme, po ka një shtatë përbashkët, thaj. Edhe kjo është një zbulim shumë i madh që sistemin e që fjalët e gjuhës shqipe edhe në muzikë ku Europa thotë që shtati i muzikës europiane është shtati romako-grek. Ndërkohë që pas ka qenë pentatoni që nga i Pellaz, që e këndojnë akoma Skaparasit, Himara, vazhdo Vlora, Shkodra, janë diversitet ai 35 vjet punë thaj, 93 I demonstroi shumë bukur. Dhe i demonstroi bukur. Pra, shiko sa natyrë që ne në një emision tjetër ne do kemi zotin Azgran Naklej që do na flasë për të larmishmëri të gjërave të para që ka ky popull. Pra themi, këta janë simunoid. Pra, ky popull pjell, në thonjza në gjohë 50 vjet, sot është Mehmet Elezi për mua. Për ne më shumë. Sepse fakti që Josef Sami fjalë janë një thesari jashtëzakonshëm. I lën më njëm. Është kollosi i të vërtetës. Është kollosi i të vërtetës. Ai thot gjëra të vërtetat pa pas një më dyshje. Ja shkallëve njohjes. Ja pentatoni. Dorian, ja shkallë pentatonike. Faleminderit brother. Ja shkallët pellazge, heksatonike. Po pentatoni është tadi banes. Tashi 50 vjet përpara ka qenë 70 vjet përpara, që se ka 50-60, ka qenë Nikol Gazuli, që na ka sjellë një fjalor të pastër shqip i parë. Këta e lanë, një fjalor i njerit, që i kujt i njerit deri në 45. Që u mbështetën kolosët tanë, mund të prije. Që edhe Norbert Gjovani u mbështetë ai. Po, që bën studimin për prapashtesat dhe parashtesat. Edhe çuditërisht. Do vemi që vtej që e shmështetur Norbert Jokli. Jokli mbështetë Gazuli, po. Pastaj vjen 50 vjet përpara, vjen shkolla e komisjas 1916. Po ky Aleksandr Lamberti që mori pjesë, por ky nuk qenë vetëm gjutar, ky historian i madh, ka lënë shprehje që un kam mbushur lagje Mangalem. Ta them çik shprehje atje. Lamberti ka thënë një shprehje të madhe që ne vinim në krye të emisioneve që bënim më para. Historia e vërtetë e njerëzimit do të shkruhet vetëm atëherë kur në të do të marrin pjesë shqiptarët. E ka thënë Lamberti. Po. Që tokat serbe dhe greke, thotë ai, janë zmalluar në kurisë të shqiptarëve. Po, dhe kjo duke marrë fushat, duke marrë e tjera. Edhe lumente. Pra, si ishte thjesht një gjuhëtar i madh, por Pile tani, çfarë ndodhi? Që mbasi e kthyen gjuhën gegnishte në një gjuhë të mesme, gjuhën, po mirë dialekte, amana se po mirë në rregull. Dakor, shqip, po sta një shqip. Sepse qofse fillon në fillimit 3200, kemi thënë kaq që fillon me gjuhë gegnishte në fillimit mënia e tjera. Po dakor, Zotiguri ka i farë të drejtë Fredi për arsye sepse lufta e madhe që po bëhet në gjuhë, dhe që bën dhe zoti Mehmeti, është ne nuk kemi dy gjuhë.
Ne kemi dy dialekte të cilët flasim për një gjuhë. Dy dialekte janë një pemë, një gjuhë, me krahë të ndryshme. Komisja bëri që të dy dialektet të jenë një gjuhë letrare, e kthemu letrare. Dhe kjo gjuhë letrare u zbatuan Kongresin e Lushjes, ata burrat e mëdhenj, Hoxh Kadria nga Prishtina, vazhdo me radhë, që bëjmë emision bashkë nga Tetova, nga Shkupi, që erdhën nga Çamëria, dy të tjerë. Pra gjithë komi shqiptar. Dhe ata vendosin që në gusht të 1920-s bën kongresin jo të Lushjes, bën kongresin e arsimit. Në gusht bën dy gjëra të mëdha kongresi i Lushjes. Bën luftën e Vlorës, do thuash ti që ata ngritën, po kishin frymën e morën nga kongresi. Dhe bën dhe Ministrinë e Arsimit, të parën ministri që formoi kongresi në gusht, po ku u mbështet? U mbështet në këtë komisi. Pra, gjithë komisia e viteve 20 e 30, që ne ajo nuk ishte një gege, ju gege si quhet, dialekt geg i pranueshëm, se gjetën e Elbasani si pajtor. Është lënë jashtë loje, jashtë memorjes Elbasani. Se mas 12-ës, në 14-ën, në 13-ën, në 14-ën, u mblodhën në Elbasan disa kolos, për cilët të cilët e përpunuan marrëdhënien e 1912. 16 i vuri kurorzimin e një farë njësimi, që ktheu në gjuhë letrare, morti zoti Bale, e ktheu në gjuhë letrare. Pra, zoti Indersuri, pra, zoti Mehmet Elezi është me vërtet një savant i vërtet i kohës sotme, vazhdues i savantit Nikol Gazuli, Nikola vazhdues i Fisës, Dremjeda, që ndeti 2 ditë për një gerë mde. Po, dakord, Gjon Shlagu, dakord, po themi këta savant mbi savantë më të mëdhenj. Pastaj vjen Fishta dhe 1908-12 e tjerë, pastaj vjen Konstantin Kristoforidhi më 1868 që bëri 5.000 edhe ky savant, 1868 ky bëri një fjalor me 30.000, që gjoja 15.000 ran në qerën e Gënjeshtre e Madhe, në qerën e Lezhës në Zadrim, dhe ngelën 5.000, me këto 5.000 u mbështet, me që the ju te Nikola u mbështet Jokli, me këto 5.000 u mbështet Gustav Mayer. Që ato konkluzione pozitive për Shqipërinë. Po, Gustav Mayer dhe Jokli më vonë, po jemi në 1870-60, Gustav Mayeri dhe albanologu Hansi, u mbështetën ke fjalori Konstantin Kristoforidhit. Po ku mbështet? Te Grigor Voskopojari, savant tjetër, i cili 1761 zbuloi që na ka sill Vullnet Xhango, fizikanti zbuluesi, se nuk është pikës në të rast. Bilaz Grigori nuk është pikës, pa është i zbulus, i matë i ABC-ve të Pellazgve, ja urdhoni gjithë të ABC, të Pellazgve. Studius. Po, studius. Minimalisht studius. Po, i quajnë, zoti Pingulli, i quajnë savant të ditur, që populli i pjerë njerën 100 vjetë, njerën 50 vjetë. Jam shumë dakord. Pra, pastaj vjen shkolla Arbreshe, Dimitër Hamarda, që tha që gjua shqipe dhe ai, nuk është që nga midis italishtes, romanishtes, po që nga baza e tyre, biletot, shpjegon dhe fjalë parake të gjuhës indiane, që do të thotë që kjo pema që themi ne indo-gjermane, është pemë shqiptaro gjerman, uro. Zoti, po jo këto kisha në momentin. Desha të vej një pikë të kjo, janë shumë interesante këto që thatë, por duhet kujtojmë një gjë, që zoti Mehmet Elezi shkruan me forcë jo vetëm të virtytit patriotik që ka, po edhe të shkallës inteligjencë dhe shkencore. Se bindja, jo vetëm e zotit Elezi, por bindja edhe e Konicës, edhe Fishtës, edhe të tjere Gjovanit dhe tjere, është Aleksandr Gjovanit. Gjua jonë, po është bindje, nuk është vetëm mendim, si shtonë këta folklorike e tjere, është bindje që gjërësia dhe tipiziteti i gjuhës tonë ja kalon gjuhëve të mëdha, franceze, angleze edhe latine. Shiko, të thush i gjë tillë, sado që tjetë përgdhelse për patriotizmin tonë, dhe sado që tjetë adletare, nuk mund të egzagerohet. Dhe këta nuk ishin njerëz që flitshin me superlativa për i gjë. Po këta njerëz janë ata që kanë shajt shqiptarët, si Konica, Fishta, qovë dhe tjere, në moment caktuar. Por të gjua, jo dhe ndalon, sepse gjua s'ka vënd më të shu. I vetmi defekt i gjuhës, për cilët ne në dhem shpirti, është viti 72, kur kjo gjuhë u ndërpre, u qa,
U qa gjua, u qa kombi, tha Fishta. Po. Nuk e tha eksakt kështu, por e përgjithshmja kështu është. Edhe e vërteta, edhe sot e kësaj dite, në Serbi flitet për kosovarishte edhe albanski. Janë gjuhët kosovarishte, duan t'i ndajnë patjetër, pra ne duhet t'jemi kujdes kur të gjykojmë mbi faktin që gegërishtja nuk është kaq larg nga toskarrishtja, saç është frëngjishtja e jugut me frëngjishtjen e veriut ose napolitanshja me fiorentinca. Nuk janë më larg ato, megjithatë janë fuzionuar dhe nuk gjen në fjalorin italian që ka sot 200 e ca fjalë, nuk gjen të mos ndodhet gjuha napolitane ose gjuha fiorentinase. Pavarësisht se baza është fiorentinase, por ama edhe napolitanëse do të bëjnë. Domethënë ky është pasuria e gjuhës. Edhe Fiorentina di, Toskane di, Etera di. Toskania më. Nuk kam i shprehjen time, mos ma merr për mburje, zoti Bale, as zoti Piuli, kur vinin italianët tek deri diku mendoja dikur që shumë fjalë të anglisht të italisht vi nga gjuha shqipe. Tani Fred Bale di, mbas kaq ka studimeve me dhunti nga i lartë, nuk jam psikopat akoma, nuk jam bërë. Po kur të bëjmë do të them, mos ke merakti. Kur të ndodhi, do të vazhdojmë ne, s'ka më të vazhdojmë ju. Që nuk ka fjalë të italishtes, greqishte nuk e di mirë. Të italishtes dhe të anglishtes, mos ketë rrej me shqipe. Dhe çfarë bën këta në qeshtë aty, themi këtë tema jonë. I futën një mbrapa këta. Shtuan roken. Na një rokse, 2 rokse, 3 rokse. Një le ta maj në anë. Po një minutë ta pranojnë dhe tjetër. Po i nderuar, një minutë, po e bën me qëllim buri dhe. Gjuhët e tjera, nuk ka 23 fjalë një rokshe ka gjermanishtja, 35 latinishtja, 45 anglishtja, vazhdojmë. Një rokshe. Nësa nuk kemi vetëm fjalorin që kam bërë unë, një inxhinier, një copi inxhinier më vlla, s'kam lidhje me gjuhën. Nuk kam lidhje me profesor Dier, si kam lidhje me gjuhën, zoti Pillu besora, çfarë do them? Profesori gjetur 2300, unë kam bërë fjalor, ti e di e ke lexuar. 2300 fjalë një rokse të shqipes që vijnë pa shpjegim akademik, vijnë nga gjuha natyrës. Edhe ne jam akuzuar Dalipi për ca gjëra, Fredi për ca gjëra, unë akuzova që këtë endi gjuha shqipe gjuha natyrës. Po ne fituam, ne na ritëm vlerën ata, fituam dhe dolëm me sukses në atë betejë. Pra, hoqën ne, vazhdojmë. Zoti Pilli tha që Vjena na mboti për gjuhën. Po shtuan ne pra. Po shtuan ne edhe na I bën 2 roke. Po mos thënë që gjuha shqipe ka 2300 rokse edhe shtuan në 2 pika. Edhe në qendër edhe në fund. Po. Dhe kur thot Albert Nikola, nëse u marr ato 2300 rokse, e thot ai këtë, mos ja ha. Edhe I fut me shkëmbim matematik, me këmbime, kemi 25000 fjalë një rokse. Qofse futet një rokshje se Arvanitaset në Greqi, të Arbreshve në Itali, vazhdo të Çambe në Epir, vazhdo Dardanëve, të Marsis Gjakovës, vazhdo të Zetës në Kroaci, ku është Aleksandr Stipčević, vazhdo Tetovën Shkupin, që jam në vete, Stuga është më vete, I futet këto një rokshje unë, 25.000 fjalë gjuha shqipe, nga 50 që ka gjermanishtja. Pra shiko sa gjuhë e pak, po e bën që thonë që ky kongres, I cili erdhi produkt I 1952-shit, ku tha do vendosim gjuhën tha e popullit. Do vendosim gjuhën tha të revolucionit. Gjuhën e popullit, aty s'ka shkencë, s'ka politik. Faleminderit. Por vetëm se desha të kujtoj një gjë. Kurdo? E diu që zoti Fredi është çik pasiv tash, po. Jo, s'ka problem, jo. Na vjen mirë, domethënë. Shumë mirë. E vërteta është se ju jeni më brenda çështjes, por gjuha toske që konsiderohet një gjuhë modeste, dialekti tosk. Dialekti që. Po mirë, si më thua? Ka shumë drejt. Po mirë, po shumë do thua gjuha. Gjuha shqipe është e përbërë nga 3-9 dialekte. Po. Që është çamrishtja, po e tha. Labrishtja. Po. Edhe këto. Biles ka qenë po si polifonia, biles ka qenë po si polifonia, ka qenë një ironi, polifonia çamçe, polifonia përmes kapari, polifonia lapçe. Labi ka çik më. Pastaj vjen homofonia, do vjen Zganaka do na shpjegoj ç'është homofobia, ka nga Maja Krau. Pera I ka kjo di. Kurse gegrishtja zoti Guri
ka dhe ajo Canëndeg, që është kosovarishtja, Po, shkodranishtja, po, bukur. dhe Elbasan. e përgjithshmja e të dyjave. Sepse komisja prodhoi një të përgjithshme për VG-Grishtjen që ta zbuste marrëdhënien me Toskrishten dhe të gjende një të mesme. E kupton? Domethënë, i kemi të gjithë shkallët për të ngjitur. Na mungojnë vetëm dëshira për të ngjitur shkallët. Po. Atëherë, si ka mundësi zoti Bale, që në 2012 u bë konferenca Shqipja standarde dhe shoqëria aktuale në atë moment, shoqëria shqiptare në atë kuptim. Dhe nuk u mbajt një qëndrim revizionus, po jeta ecën, gjua ecën, thot Kadareja, dhe gjatë evolucionit... Sa fjalë ka shpikur i madhi Kadare. Po, patjetër. Fantastik, që mund të futen. Po, patjetër. Edhe Konica, fjalën ushtar, atëherë u shpikon e Konicës, ushtar, e shpikoi ushtar. Pra, atëherë, gjithë kjo gjutani që na erdhi nga komisia letrare, që u zbatua në vitet e Kongresit Lushjes, 20-24, në kohën e mbretit Çarës, nuk po merremi me mbretin, po merremi që u fut si gjuhë letare që merresh vesh ai gjandari mirëditor, bie fjala, merresh vesh me një të toske. Na dakord, merreshim vesh perfekt. Si merremi vesh në sot me shqiptarët e Kosovës dhe zitan. Perfekt. Vetëm ndonjëherë që kanë mendje të keqe, thotë, gjua ashpre ko, aq merremi vesh, ne bashkë të dy që kuftuam zonjën Amin. Po nuk ishte asnjë fjalë që mos ta kuptonim, asnjë fjalë. Merremi vesh. Dhe si ka mundësi tash që kjo gjuhë që u zbatua në kohën e Italisë fashiste, e tha zoti Pingli, prill 5 ditë kongres në kohën e Mustafa Krujës, ishte kryeminist, por ishte edhe albanolog, për fat të mirë, në kohën e pushtimit fashist u laurua më tej gjua pikërisht gjua shqipe e njësuar ajo letrarja e të dy gjuhëve. Kemi parë dokumenta Shqipni. E komisismo. Mbretëria që lexonte dëftesa në Kosovë dhe në Shkup. Mbretëria e Bashkuar lexonte. Pra, u njësuar në mënyrë letrare. Shumë e rrjedhshme, shumë e ëmbël. Erdhi momenti në pranë një nate thuhet, gjithë kjo që gjua e shqipe është muktire e njerëzimit, jo vetëm për neve, po është muktire e njerëzimit ose... Po përmendëm gjithë ata të huaj që... Po, bile i thaj, ju jeni thaj më i madhi antropolog Gustav de Bois në Nika i Murturaj, që ne i themi tropoj, po të Marsis Gjakovës, edhe i thaj, ju jeni thaj patosat e njerëzimit për gjuhën, pra të zjarë bubulak, pra të veshje, pra të lahut, pra të epos, pra të qifteli, pra të krishnik, pra ju jeni thaj të parë. Po e parë, di thamë kuptimit, patosa të njerëzimit. Të thare Macroni më vonë. Po, Macroni tha, ju keni tapin më të vjetër të Europës. Nësa Merkeli tha, që ju shqiptarë tha, ja u kemi borë, e tha që shqiptarë kufizohet nga shqiptarë, dhe e vetë një popull që kufizohet nga një të gjatë. Po pse e thua e tha, që bën xhelos, sepse i kemi borë shqiptarëve dhe Shqipërisë. Prandaj edhe është momenti për të thënë këto gjëra të vërteta. Po, zoti Pinga. Të shtoj 10 sekonda zoti Primor Mele, do të në funksion të asaj... Po, ishte, do të thënë, dy shembuj kështu, do të thënë, për shtimin e ës dhe në mes të fjalës që tha zoti Pingulli dhe në fund të fjalës. Do të thënë, kemi fjalën e famshme shtëpi që e kemi përmendur disa herë, shtëpi, shpej që i thonë në dibër, shpej, që është shpell. Ma 10.000 vjetë më parë që e shpell. Sot e kësa ditë thuhet shpaj, thonë ata, është e njëta fjallë, zoti Guri. Është e njëta. Na kjo, hospital, spiti, gjitha e kanë atë shpinë brënda. Po pse do ta bëjmë shtëpine? Pse do ta bëjmë shtëpi? E mos ta bëjmë shtëpi. Si ç'është, siç ka qenë. Jam shumë dakord. E kemi futur atë ën. Po vetëm për të hequr origjinën, pra për të hequr, për ta vjedhur, për ta ndërlikuar. Për ta ndërlikuar. Jo më fredo. Edhe për të hequr atë origjinën e shpellës. Po pse e vuri janë në fund? Që mos ta bëj dy rrokshë, pra. Jo natë, po natë. Jo dritë, po dritë. Pra shqiptar dy rrokshë si tjera dhe uruar. Po. Është si tjera, më s'ka ndonjë kush e di. Edhe është 1500 vjet atë. Urdhon, mirë zoti Guri. Se tash po flasim sikur rastisht po ndodhin gjithë këto gjëra. Po, por nuk ti mendon se këta njerëz mend sa këta Gjuvanërat edhe të tjerë nuk ka, nuk si Aleksandr Gjuvani, si Eqen Shabej nuk ka. Nuk kanë mend sa ata. Pa që nga 152-shi, Gjuvani dhe Shabej nuk ullën më në përdun. Këta që mbërën namit. Bëj pyetjen e cila mund tjetë e keqe, po,
pse pas kanë pas mend për t'i shtuar këto gjëra? Po ka pas një objektiv. Po pra. Kush është objektivi? Që ta heqin të prishin lidhjen me të heqin gjuhën nga ato dhe ta lidhin me grekun dhe me slavin. Po bra, shumë jam shumë. Jo, ti japi rrugë atyre, ti japi rrugë. Nuk du ta akuzoj njëri. Jo, po nuk shoh arsye tjetër. Kjo jam shumë dakord. Si ka mundësi, ja po them edhe gjë tjetër me që më erdhi rasti. Si ka mundësi që Dimitër Shyteriqi, që në fundit ka dhe gjëra pozitive për gjëra negative, ashtu. Thot që gjuha e buzukut dhe e budit thot i përkiste një feudalizmi të fiseve. Po. A kupton? Kur ndërkohë, domethënë, ne janë bazat e gjuhës, ne nuk mund të themi këtu që Skënderbeu fliste gjuhësisht më mirë se ne. Po ishte Skënderbeu, e kupton? Edhe këta mund mos kenë gjuhën e sotme, por bazat e gjuhës së këtyre janë bazat me cilët ne mbështesim gjithë ortografinë e fonetikën tonë. Ta vazhdoj që ka të ju zoti Pingli? Po. E mban mend atë ku ta fillosh prapë? Po. Me le. Po. I thatë gjuha feudale e 4 B-ve. Pas e vazhduan Medhi, Pashkovasa, Migjeni, Dremjeda, Shlaku, Gjoslaku, Fishta. E i thamë, edhe shumë tjerë. Gjuhë reakcionare që katolike e Vjenës. Gjuhë reakcionare. Pra, ky Pashkovasa që ka bërë librin shqiptar dhe Shqipëria që më erdhi mua origjinali sot me origjinali, çan të lexosh. Edhe për atë libër Pashkovasa, për shkak se idetë e tij ishin njesh me gjithë akademinë angleze. Gjithë akademia angleze mendonte njësoj ky me një zbulim, me një libër, ja kalon gjithë dinastisë të akademikëve të Britanisë. Dhe ata e bëjnë akademik nderi, vetëm për një libër. Pra, pas ka qenë i përkthyer ky libër. Po më i uruar, po çat bëj. Edhe tash ky quhet reaksionar tash, me qesh katolik, Pashkovasa, Dremjeda, Migjeni. Ka thënë atë Vazhdo. Sipas zotit Elezi, në për diskutimet e militantëve, tashmë tërë gegërishtja shpallet gjuhë e deklasuar. Po pra. Të thuash gjithashtu se dialekti geg ka qenë një gjuhë reaksionit, veç të tjerave, duhet mohosh veprat. E Pashkovas, të Shirokës, të Mjedës, të Qemalstafës, të Migjenit, Gjovanit, Shyteriqit, e tjera. Hartimi Qemalstafës është gegnisht. Do më thënë, hartimi, ajo, pastaj, qortimet e vjetë. E njëjta gjë që thot zoti Elezi, se edhe ka që ka mund edhe pastaj nuk e shumë. Paranoja e klasëre politike nuk ndalet në sulmin ndaj Çabejt, e cila e kritikoshin Stefanaq Pollo, bashkë me Dimitër Shyteriqin, që nuk ishte shumë patriota, kupton të tjera, por bëhet sak i gjujtjes vet Majeri, i cili në studimet etimologjike, edhe pse me mundësi të kufizuara, krahasuar me pasardhësit, për shkak të betimeve të pakta shqip, kishte dëshmuar botës se gjuha shqipe i përket familjes indo-europiane dhe përfaqëson dialektin e vonë të ilirishtes. Aty ku Bopi, Franz Bopi, i 67-ës, 91-67-ës, kishte vënë një gur themelin në klasifikimin e indo-europianizmit të gjuhës tonë, Majeri kishte ngritur një mur të palëkundshëm që do të lartësonte më tej Jokli e të tjerë. Tani ky Majer akuzohet për racizëm të gjuhëve të tjera. Kjo është konkluzioni i 72-shit, të kupton? Këto janë problemet. Të forcoj. Zoti Bale. Në 1972-shin, profesori Kerim Çabej, që duhet lexuar ndërjeshta. Unë nuk jam dakord që njerëz merren me çka ka mundur të bëj, e të thojë ai. Po në fakt ne do merremi për ta vlerësuar të figurë edhe ky savant në kohën e vet. Ka bërë një punë shumë voluminoze. Të jashtëzakonshme. Po pse veprat e tij nuk kanë botuar në Shqipëri? E tham rrallë në kaluarin. Se nuk ka vënë kjo le pikpyetje të mëdha. Pse këta mbrohen në ombrellën, këta që quan mësues në 8 vjeçare, 7 vjeçare, edhe kjo është çështë tjetër kjo. Po vim ke kongresi, i cili tha, sepse deri në 1952-shin, Aleksandr Gjovani dhe Kerim Çabej ishin pjesëtarë të komisijës që nga 1916, 20, 30. Dhe u përjashtuan këta 52 dhe 72-shin, këta u përjashtuan nga komisia.
nga gjua letrare e njësuar të dyja dialektet. Dhe edhe shtroi një ndërjesht atje, tha, po pra, a i kemi studiuar neve të dy këto dialektet, gegrishten dhe toskrishten, edhe vendosim njerën për tyre, po shu sa filozofike është. Prandaj mos nxitohemi dhe. Çish ky nxitim? Po nuk bëhet ajo çak fap, ajo do një platformë, do një studim. Kisha ardhur gjutari kur u formua Instituti Albanologjisë në 52-shin, kisha ardhur gjutari rus edhe thoshte që fjalët e Stalinit e pranonte gjuha vjetër shqipe, do t'i vendosin ndërpërjeshta. Thoshte gjutari rus pra porosiste dhe filloi tash kjo komisia u shndrua gradualisht në gjuhë revolucioni, gjuhë populli, gjuhë klasave, proletariat. Eksakt, gjuhë proletariat, tregon që ke lexuar. Prandaj ne jemi shumë i njohës profesorit, savantit, Simonoid është një shprehje që do të thotë një njeri njerëzor, por me vlera të larta, kështu quhet Simonoidi. Mehmet Elezi, të cilin ne e kuptonim që e kemi diskutuar dhe me shumë në këto kuvendet tona që kemi bërë konferencat shkencore për albanologji histori, por nuk i dinim shkaqet. Nësa profesor Mehmeti ne e ka sjellë në mënyrë brillante ku mund të jenë një armë për të bërë një paqe, për të bërë një lëvizje, për të bërë një mendim, për të riparë vetveten, pse kjo paskajorja, pse nuk ngele një rrokshe shumë terma, pse hiqet ajo tu luvru, do vit të marrëmi ne, se të marrësh me marr. To take, si anglisha, to take. Edhe unë di them kur si do vit të marrë në orën 7, po sa e bukur është kjo gegnishte, do vit të marrë, do ka dy të tepra. Më kuptove? Pra shumë e bukur është paskajorja definitive. Paskajorja infinitivja. Çabej në një moment caktuar kur nuk mbante dot më nga pasi edhe kishin kritikuar, pasi edhe kishte frikë nga për të bërë gjë tjetër, megjithatë thotë. Si do të vëm në bazë të njërit nga dy dialektet kur nuk janë studiuar mirë asnjëri as tjetri? Sa po e tash? Sa po e tash? Më fali se. Duke pas të mirë. Unë përsëritja është bile duhet të edhe një herë, ata dhe mundeni prapë, që duhet ta gjoj shqiptari më. Si mund të vihet një gjuhë vetme, tash me këta që thonë që ai kongres nuk lëviz. Po dalë nga se nuk lëvizim. Nuk lëviz ai budalli, ai nuk lëviz apo. Po më shumë lëviz apo. Po dalë. Zoti Kostollari, po Androkliu, i cili patjetër që është burr i mençur, patjetër që është gjuhëtar, patjetër që është ashtu, por në një moment kritik. Dhe jo herët shumë. Po mas vdekjes e Enver Hoxhës. Thot, në ditën e teorisë marksiste-leniniste për kombin dhe kulturën kombëtare, shoku Enver Hoxha ka përpunuar me largpagëmsi shkencore politikën gjuhësore të vendit tonë. Hajde folë të shkojmë. Domethënë të gjithë jemi të gjithë jemi të gabueshëm. Edhe arsye kemi mund të kenë pas, unë nuk kam gjë me zotin Kostollari. Se të gjithë kemi bëritur në kohën e Enverit edhe nuk jemi më pak fajtor për këtë pikpamje, por ama duhet të qëndrojmë, të kthejmë, jo mas viteve 1990, të bëhet një konferencë shumë interesante në vitin 2002, edhe të mos nxirret asnjë defekt për drejt shkrimin 70 poshtë. Ka qenë përsosur atëre. Marrëveshja ishte edhe ajo, një marrëveshje po. Diktatura ra. Ç'na pengon neve sot në shoqëri të hapur të lirë, të shikojmë revizionimin e atyre vendimeve, atyre mendimeve, s'po themi që po të gabim, po ashtu ishte. Po ashtu ishte, ishte një marrëveshje. Po, dakor. Dhe tani prap, kjo marrëveshje mund të përsoset akoma me një marrëveshje tjetër, më të përsosur. Prandaj këtu i ftojmë, meqense jemi edhe në fund të emisionit, i ftojmë të gjithë specialistët e gjuhës, të gjithë profesionistët e gjuhës. I ftojmë të vim, e kanë të hapur dhe këtë studion tonë, e ftojmë publikisht dhe zotin Elezi, Mehmet Elezi, të vi, është i mirëpritur në studion tonë. Ai është gati i domosdoshëm. Patjetër. Është
Na ka veshur ne me shpirtin e tij. Patjetër, është profesionist i jashtëzakonshëm i kësaj gjë. I ka dhënë këtij kombi një pasuri të jashtëzakonshme me 40.000 fjalë që i mungonin zoti Guri. 41.000 fjalë. 50.000 Faleminderit. Edhe ato shprehje frazeologjike, nuk dim çfarë do të thotë. 50.000, nuk dim tjetër. Nuk dim akoma aty sa ka rezervë. Po 180.000. Dhe këto ishin lëmënja që nuk ekzistonin këto zoti Guri. Këto nuk ishin. Po, fshihen me internet kalemit. Ja, urdoni, ja i pasën djerë. Brother, falinderit. Pension. Mbëgoj, ngojen. Pensioni. Neve kemi thënë, mëngoj. Ne kemi thënë, kanuni, qoftë shafale o kanun, për ne edhe do bëjmë luftë e kanuni që është tjetër. Po ta diskutojmë me një koleg tjetër, me zotin Akla që do na vinë në emisionin tjetër. Që kanuni ka thënë që kur zonjë spis i ndodh që buri në luftë, buri e tjera, atëre komuniteti mblidhet dhe i siguron pension. Po neve, po kjo është fjalë 10.000 vjeçare, po kjo është fjalë të paktën 1468 e kanunit, po kanuni leka, kanuni mori nga leka i madh. 1350 para Krishtit, po leka i madh e kishte marrë nga Trojanët, parindej. Pra, fjala mungoj. Po jo, shive, po fjala antike, vjetrit. Po më kujtohet një gjë të bukur me këtë ngoj, se italiani thot kur gëlltit një gjë thot ingojare. Ingoj më bur. Ta tash në çike tani. Po janë dy fjalë shqipe. Ingojare thot italiani. Po ja pra, unë që se kam dëgjuar tash unë. Ta flasim shqip. Po do thash çdo fjalë latine është janë dy shqip. Ingoj nga gjuha shqipe. Po reklama më. Pahani, shumë pahani. Po shko, më e forta, dhe reklama është fjala shqipe, re, zoti Guri, re, që vë re. Po simptoma më, po simptoma. Panorama, nga simptoma. Shenj, simptoma. Ku themi në sinoptika, simptoma, shenja. Fantastike, duhet studiuara, i duhet bërë një platformë, duhet të na ndihmoj zoti. Doktori të pyet, çfarë simptoma ke? Po çfarë shenja shkema? Ato janë më shenja. Që të shënoj, po. Shini një qeshtë. Do thoshe këtë, te ka do të naloj ke ngoja, që kur e thanë që Bismarcku e parashikoi ky diktator i madh që e ktheu Prusinë në Gjermani, po ky diktator si ka mundësi mendoi për pensionin e grave. Ai e kishte gjetur nga kanuni. E kishte gjetur, pra kanuni jon, o të nderuar jurist, o të nderuar shkolla e jurisprudencës, o ju avokat, o ju gjyqtar, i shikoni se sa shprehje se ai kanuni është mbështetur savanti Mehmet Elezi. Në kanun edhe gazulin kanun. Edhe tek visaret e kombit. Edhe tek krishnikët. Po. Edhe gjen atje pa fund fjalë që zbukurojnë gjuhën shqipe. Pasurojnë pasuri të lëna mjan. Sepse e tham dhe një që Eskili edhe komedit shkruheshin në 2 dialekte. Kështu do të. Edhe prandaj është e bukur, njëri shkonte për. Dhe çfarë do thotë Eskili zoti Guri? Eskili. Eskili zoti Guri. Është shqipe pastë zoti Guri. Këtu t'jap të drejtë. Mos i kalo kështu këto gjëra. Nuk i kaloj, dakor, t'jap të drejtë. Dhe edhe unë do ndalesha edhe një sekond le me Lodi Pingu këtat, përmendet Dimitër Shuteriqin. Nuk i bë faj zoti Bardaj, që thotë që shqiptarët shkuan në Greqi, e thotë edhe i madhi profesor Pullum Gjufi, që shqiptarët shkuan në Greqi pas Skënderbeu 1470. Po arvanitët, po mitologjia, po teti Perëndesha teti, kur ka dalë emri tet. E mirë rregull, unë do bëj inxhinierin tash. Po e thotë Dimitër Shuteriqi, është vërtetuar që kanë shkuar 1350 i tiri një val aty. Po dorët kur kanë vajtur 1300. Po 10 vale, 20 vale. Po dorët e famshëm. Po mirë, kur vajtën këta tash, a do të theksoj fort neve këta që ata gjetën aty? Se vajtën që u pritën e vëllezërit e tyre. Pra, këta albanitas, që do të thotë popull Alban, janë jo të shekullit 9 që thotë Dimitër Shuteriqi, mund ketë një valë në 900, mund. Por, ama prit, 900, 800, 700, ishe një territor, Albania fillonte në Danub, edhe përfundonte e fundit në Athinë, Albania. Prandaj dhe 1827, kur u bë revolucioni Koringita, pasaj revolucioni, Koringita shqiptare, atje në Neapoli, qyteti i rimëve, atje u shënua Nea Albania e re. Nuk u tha atje Greqia, akoma s'kishte lidhur konceptin grek. Von urdhoni. Po, e humëm dinamikën, se
Duket se kaluam një shikon që... Duhet teksuar që tjera. Jo, shumë mirë, po. Duhet të kalojmë që këtë pika e dytë. Po. Kemi edhe, po. Oke, edhe 10 sekondat e pike parë, do më të një përmbledhje vogël. Na këto që thamë Zoti Guri, Zoti Pingulli dhe të nderuar miq, nxjerrim një konkluzion që këta baballarët e kombit pas kanë qenë të gjithë të dashuruar me gjuhën shqipe, kanë qenë të gjithë gjuhëtar. Ti marrësh me emra, Noli, Konica, Emerat, po i famshëm Pashkovasa që e përmendet ti, që ka thënë mos shikoni kisha e xhamia se feja shqiptarit është shqiptaria. Domethënë, kanë qenë gjuhëtar, aq shumë i pas kanë mëshuar kësaj studimit të shqipes e përsosjes së shqipes, aq të rëndësishme e kanë konsideruar këtë fakt, siç e konsiderojmë dhe ne sot. Dhe siç e kanë konsideruar dhe i nderuari Zoti Mehmet Elezi që ka bërë gjithë atë punë voluminoze, janë dashur vite nga jeta e vet, që ka bërë ato studime që kanë nxjerrë dhe që ne patjetër mendojmë që do të merret parasysh në artimin e fjalorit të madh, se nuk mund të lihen këto 41.000 fjalë aty. Atëherë ne jemi 3 inxhinierë, Zoti Balaj, dhe kemi një diskutim aktualiteti, po më lejo vetëm dhe një fjalë. Që Shaban Sinani, ai buri i shkutur, për me mendje të madhe në fakt, ka thënë që populli shqiptar, kur është në një zgrip, siç jemi ne sot, se jo rastisht diskutojmë për gjuhën. Se mund ta thuajë ndonjëri po ju inxhinier as ne me gjuhën. Po më po di. Kur populli ka keq, inxhinieri, si ta them, fjalëra mallkuar që jo, një inxhinier quhet i nderuar, i respektuar, kur mendon për të luar situata vështira të një kombi. Në këtë rast, tot Shaban Sinani, kur kombi shqiptar ka patur keq, ka thirrur për ndihmë as armën, as general, as ushtar, as luftë, ka thirrur gjuhën dhe. Ka thirrur gjuhën shqipe. E ka shpëtuar, mirë marrë fjalë përgjithshme, dakord, pendë ka thirrur gjuhën shqipe dhe e ka shpëtuar nga çdo gjë rrënja kombeve. Prandaj këtë e ka thënë edhe mua pëlqen kjo fjalë tjetër. Edhe ne tre, pamë si jemi gjëra, kemi thirrur gjuhën për ndihmë për kaluar të situatë vështirë që ka kombi jon. Eksakt, edhe ne përsërisim me një fjali këtu që të gjithë gjuhëtarët tanë të mendojmë për një platformë, për një ndërthurje shumë më të mirë, shumë më harmonike të gegnishtes me tosknishten, dhe për të krijuar një gjuhë që dhe të huaj ta mësojnë, se atë gegnishten e mësojnë me njerë, kemë para ato emisionet ne. E mësojnë e flasin dhe nuk kuptojnë ç'a janë. Edhe të bëhet një harmonizim, të bëhet më thjesht dhe për të huajt, se është krijuar ky miti kot që është e vështirë shqipja. Edhe skalojmë në pjesën e 2 Zoti Balaj. Tani të nderuar miq, menduam disa minuta aktualitet, Zoti Pingulli dha një ide shumë të mirë për të prekur një problem. Ne do bëjmë një emision kastile për këtë tematik, për infrastrukturën rrugore, domethënë, shiko, të marr një shembull të vogël, domethënë sepse rrugët janë arteret e kombit të nderuar miq. Nëse s'ke rrugë, s'ke as industri, s'ke as turizëm, as tregti, as komunikacion, as një gjë nëse nuk ke rrugë. Dhe unë e vuaj gjithmonë Zoti Guri një diçka që se banoj aty afër ku ka qenë stacioni i trenit, aty është një kryqëzim i tmerrshëm me sa semafor që ngatrohen me njëri tjetrin dhe atje bën grumbull në mes të kryqëzimit makinat. Pse? Se për këtë, domethënë në parantezë të vogël, ju kam thënë me 10 herë atyre policëve që janë aty, janë policë të rrugores, janë dhe policë të bashkisë. Ore, ka janë gabim këta ma forcu, rrethon ata nuk merremi ne me këtë punë. Po çfarë duhet? Duhet thjesht një sistem semaforë siç është e 21 dhjetori, që këta do kthehen majtas, këta do kthehen djathtas, këta do ecin drejt, nuk ka aty. Edhe aty bëhet një rremuj e jashtëzakonshëm. Do bëjnë një filmim, ta bie këtu, atje ngelesh me minuta të tëra që nuk din makinat në atë vend, vinë një policë që kështu. Prapë tek ai vend ka një problem shumë të madh, sepse i famshëm i bulevardi i ri që është projektuar, që është shpejt për të vajtur deri në aeroport, siç e diskutuam Zoti Pingulli, që do të ishte një gjë fantastike që ai të vejë deri në aeroport, i jep një agjevoleca, i jep një thjeshtësi shumë të madhe, një komoditet shumë të madh atyre që vinë dhe që ikin, që shfrytëzojnë aeroportin. Ai ka ngecur deri mund të jetë 400-500 metra nga Unaza dhe për të vajtur me Unaza, që këto janë dy artere kryesore, Unaza
200 metra, është një skandal i vërtet. 200 metra. 200 metra, do me thënë që... Po, zoti Pingli, po. Do me thënë, bulevardi, me atë duhet të kalosh në një rrugë që do vej 600-700 metra dhe është me rrugica, me gropa, dhe të duhet 1 orë për të bashkuar në bulevardi në Unazën e Madhe, edhe Anasjeltas. Pra 2 artere të mëdha që ne i vojmë çdo ditë të gjëra, për 200 metra rrugë, është e tmerrshme. Do thënë, janë ca gjëra që ne i bëjmë sugjerim me modesti dhe me mirësi që pse mos të bëhen këto gjëra. Urdhë zoti Pingulli. Zoti Fredi, unë mendoj që lepri qëndron prapa një ferre të vogël. Ato që thatë ju, nuk është thjesht çështje për organizim statistikore të tjerët, sa ato janë çështje shumë të thjeshta, por ka një neglizhencë dhe një mos patriotizëm të papar të administratës. Sidomos policia është kthyer, domethënë, në një strukturë e urdhëruar dhe nuk njeh gjë tjetër, njeh vetëm urdhrin dhe nuk rikthehet për të vënë rregull. Po kthehem tek elementi asaj rrugës të re. Ajo rruga e re që është bërë, që kaq e bukur është bërë, është investuar shumë mirë. Edhe bravo i qoftë atyre që e kanë bërë, se s'kemi asgjë me aty. Ne jemi jashtë politikës tu, jemi më tepër për t'i bërë njerëzit që... Ne themi t'i bëjmë rrugët, ku të bëjmë. Përpara se të shkojmë aty në shesh për politikë të madhe, aty e të bërtasim edhe të vejmë zjarë, e cilat me drejt, pa drejt është problemi tyre, nuk është problemi janë. Por, që të themi mendimin qytetar, edhe që të mbrojmë vetveten nga problematika të tilla siç janë. Kjo rrugë që thatë ju, është kaq e thjesht për të lidhur me këtë Unazë, shumë të investuar që kanë bërë, me 2-3 kalime rrethore, është shumë e thjesht, por kanë lënë që neve rrim nga 1 kilometër për dalë sipas një rrugice. Është të mërshme. Së dyti, se atë e thatë ju, e zgjulla përsëris. Së dyti, po të analizosh të semafor, lena semafori i qendrës, që ka një lloj ndolikimi. Janë 5 semafor, 3 nga cilat ekzistojnë kot, që s'kan funksion, që s'kan dalje. Unë nuk kuptoj, edhe drejta harxojnë kot, po dhe ne rrim nga 60 sekonda, duke prit atë, dhe nervozohemi kot. Ata duhet të fiken, zotë Pingulli. Dhe duke pas parasysh, që njët me të është policia, janë shefët e policisë, aty është policia e zonës. Aty e rri dhe gjoba, mire bënë se është puna saj, por nga anë tjetër, nuk kanë kuptim se është gardi, bazë atyre nuk reflekton fare me këtë gjë. Nuk ka rrugë. Kjo është një rangë që t'i bim shkurt problemin. Problemi numër 2 që është shumë i rëndësishëm, ne kemi rrugën e re që po bëhet deri në Tiranë-Durrës. Se ne për gjuhësin dhe mund na akuzojnë që jemi gjuhëtar. Po për inxhinierin mund na akuzojnë. Madje ju jeni dhe i fusës. Jemi inxhinier, ne jemi marrë me rrugët. Madje ju jeni specifik për rrugët. Dhe problemi është në kuptimin dhjetar, në kuptimin patriotik. Dhe në kuptimin e interesit, qoftë ngushtë tonin, po qoftë të gjithëve, janë 250 biznese në rrugën autostradën Tiranë-Durrës. Në këtë rrugë të rrezë është një rrugë dytësore, që është skandal i vërtet. Kur kemi taku me kryeministin për herë, tha do ju bëjmë diçka të jashtëzakonshme. Kjo gjë e jashtëzakonshme mirë që s'u bë, po u grobëzua tashti. Nuk kam gjë me kryeministin sepse gjithë kryeministrat një gjë kanë bërë. Nuk mund të mbulojnë. Nuk kam problemet e aty. Unë kam problemin që bashkia do të jetë më e vëmendshme. Shtriu krahët bashkëria e tha që unë do ta marr deri në vorë dhe mos ketë problem, se i kishte kamza ato probleme, edhe në të vërtetë sa kohë i kishte kamza, ne i kemi pas gjithë me kamzën sepse ishim me që diskutosh sot në bashki, sot s'ka sekretar. Edhe s'ka kush firmosi për vendime shumë të rëndësishme. Dhe çfarë vendimi është ky? Për të ushtruar me një lloj asfalti. Janë gjithë bizneset, gomat me dyqen. Dhe jo vetëm që kjo është çar, po nuk lën as kalim për të hyrë në rrugën kryesore, sepse ne i prish ka punë aty ndërtuesit. Po ne nuk kemi ndërtues, ne nuk kemi investitor, ne nuk kemi biznesmen, ne nuk kemi taksa për këtë punë. Çdo më thon, do të trafikojmë gjithë, që ne të dalim në autostradë. Mirë dalim, pas rrugën nuk na shtrojnë. Domethënë, janë ca gjëra që është turp të diskutosh, po ndonjëherë me gjëra të thjeshta gur bëhet mur thotë. Ne ngacmuam këtë problem, zoti Pingulli, me shumë të drejtë, do organizohemi të bëjmë një emision tamam për të... Po, patjetër. Po, rrugët është një nga problemet
ABC-ja e çdo kombi. Unë do të bëja një thirrje, më fal zoti Fredi, se e di që duhet i mbyllish sipas rregullit një orë fikse organizativ, por do të bëj një thirrje bashkisë që të gjej forca që të përgjigjet kësaj lëngate që kemi ne në lidhje me ato rrugët, sepse nuk lëngojmë vetëm ne. Ne pa kemi të drejtën për ta shprehur këtu, po janë 250 biznese që heshtin nga Afrika. Përveç faktit që 2-3 herë unë me disa të tjerë i kemi bërë kërkesë bashkisë për të riparë. Nuk kemi marrë përgjigje. Kanë qenë situata të vështira. Ky është problemi. Unë nuk do të hyj në organizimin e bashkisë, sa ka drejt, sa s'ka drejt. Ajo që më dhëmb është që ne po humbja e kohës, humbja e kohës, prishja e mjeteve, humbja e eficientit, kostot të tepërta etj. Më lejo të shtoj diçka si në rolin e inxhinierit që kanë bërë shumë vlerësime ndikimesh mjedis apo studime gjeologjike, hidrogjeologjike për rrugë të tilla. Bile edhe konkretisht edhe për rrugën Tiranë-Durrës, autostradën. Dhe më bën çudi si ka mundësi, po do t'i mëson nga këto gjëra, nga studimet e tua dhe prandaj ne në Shqip kemi fjalën jo eksperiencë, po përvojë. Përvojë do të thotë që ti vuan për. Domethënë kur ke bërë studim, ke vuajtur që ke bërë studim. Në kuptimin që ke menduar, ke ta zhguar një kulturë të tjerëve e tjera. Dhe tash në rolin e inxhinierit gjeolog këtu, si ka mundësi që ai të hapi 7 fronte, pa pengesa, këtë s'desha me të them, po 7 fronte njerëzve. Si ka mundësi të bëjë ai vepra dytësore kur ai akoma s'ka mbaruar veprën e parë, ose kundra, mund të ishte mbaruar veprat urbane, këto lehtësirat e kalimtare, pastaj i futesh rrugës. Si ka mundësi që të 8 kursit që janë, si ato brenda autostradës, si ato edhe 2 të tjera të janë ndimset, 2 nga 2 kursi këto të bizneseve që tha zoti Pingulli, si ka mundësi ti lesh në atë lloj gjendje kur tjetër vetëm të marrësh një laps, edhe fillon si ekonomist. Sa unë basur, kaq kohë. Sa unë bas, kaq makina. Sa unë bas, kaq naftë. Të gjitha ato kur i mbledh, që quhet benefit cost, analiza e kostove përfituese dhe humbse. Benefit cost analysis, që quhet kjo. Atëherë nuk llogaritën këto, nuk ka ekonomisë ky vend, ky shtet llogarisi se sa humbje ka. Më fal vetëm ka një ABC. Sipas rregullit normal. Veprat e artit janë të parat që ndërtohen, dhe pastaj fillon e bëhet trasea. Kurse këtu janë bërë traset, e tash punohet për lanën, punohet për mikalimin. Po si ka mundësi? Prishen prapa ato. Si ka mundësi? Prandaj dhe vështirësohet kalimi. Nga të fundit që mbaruam. Atë si inxhinier mjedisi tani. I thonë 20.000 automjete kalojnë në rrugën dytësore. Në këtë nga Higea në drejtim të mega 200.000, sa do themi një tjetër. Janë shumë, 60.000. Po s'ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Po ta bëj 50.000. Shumëzim që një automjet, kur ecën në kushte me gropa, me ngadarësi, me 5 km/h, po më ti thua argjon natë, është një tjetër e thash natë. Tash jemi ke ndotje ambienti. Se ai argjon në shpejtësi, se shpejtësia optimale është 70, 80, 90, që parametrat punojnë dhe ndosin normal. Nëse ti ecë shumë shpejt, 140, 170, përsëri ndot. Po nëse ecë shumë pak, 20, 15, ndot shumë herë më tepër. Pra, vetëm për shkak të ndotjes, lëre karburanti i pagun biznesi, po në fakt karburanti i përket gjithë. Kjo kosto totale i përket çdo qytetari. Po vjen ke ndotja që pson qytetari. Është 50 fish deri në 80 fish. Më tepër, kur nuk lëviz në shpejtësi optimale 80. Po kush mendon për këtë punë? Po mirë, zoti Pingulli do të për ne, po çaj. Po kush mendon për këtë punë? Unë ke drejt inxhinier apo jo? Ke drejt, domethënë kush mendon? Ta marr diplomat, tash ta kush mendon për këtë punë? Po mendon për janë llogaritë të thjeshta apo? Prandaj bëm këtë sugjerim. Prandaj kemi blerë makinë me elektrike, shumë mirë, ajo ka qenë qetë e zgjuar. Makinë mbaj që kam këta ka 2011. Dhe duke qenë edhe 16 vjeçare, atëherë në vend se të ndos një njësi, unë ndos 12 njësi për shkak të ecjes që ri në palare kuri, sepse gjithë rruga që kthehem unë nga emisioni, nga zoti Pingulli, ku kemi kuvende mbledhje e tjera, do kthehesh me shpejtësi 5 km/h dhe do rish në vend zoti Pingulli. Patjetër. Dhe ndotja është shpërfish do të buri se do të rritet pensioni edhe. Mirë. Jo, atëherë me lejen tuaj, duhet ta mbyllim emisionin se koha kaloi, siç ka thënë dhe Einsteini që koha ka karakter relativ zoti Buri dhe kaloi çik shpejt.
Do ashtu e këtu 10 sekonda në mbështetje të asaj më ngacmove në çik me atë fjalën përvoj që do të thënë përvojtjen dhe ne andena në tonë kemi një shprehje që mos shkote jatroj, shkote ka i që e voj. Do të thënë, po është e fortë, edhe kjo jatroj që themi ne i thon doktorit greqisht, jatroj, se ai thot jatroj, po roj prapë. Prapë është ajo roja brenda e shqivet. Të nderuar miq, na duhet ta mbyllim emisionin tash se po na bën shenjë dhe regjia. Faleminderit zoti Brother. Faleminderit i nderuar regjisor. Ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj dhe ju urojmë çdo të mirë.